14 studentë vitit të parë të degës së gazetarisë në Universitetin Luiz Gurakuqi janë përballur përmes detyrave të kursit të këtij sezoni me një juri të përzgjedhur gazetarësh, por edhe nga fusha të tjera. Të rinjtë janë vlerësuar për të folurin në publik ndërsa kishin përzgjedhur disa tema të ndryshme për të marrë më pas nga 1 deri në 5 pikë nga antarët e jurisë. I ftuari i veçantë në juri ishte profesori dhe autori disa librave për median, Hamid Buriçi, i cili mbështeti studentët e degës së gazetarisë. Këto që pash, dëshmojnë për një punë të madhe që bën fakulteti, departamenti ose dega gazetarisë këtu, dikoj që janë hapat sigurt dhe të gjitha ata që më paraqiten janë të suksesshëm. Shpresoj që këto djeme vajza që pashon, shumica vajza ishin, dhe bëhen gazetare dhe dhe se vendosin brezat e që kalojnë. Do të vlerësoj shumë dhe profesoreshen, pedagogën, e përndaj i thash që në që vëse këto marrin 5 studentet, atë ajo merë 10 me gëllë. Profesor Hamid Buriçi shpreh se gazetaria në ditët e sotme dhe gazetarët hasin me njësër problemesh të ndryshme, ndërsa ka dhe një mesazh kryesisht për të rinjtë. Sot gazetaria fshehtar është në kushte të vështira, por gazetarët me dinjitet mendoj që justifikojnë detyrën e tyre. Natyrisht ka probleme që duhen diskutuar dhe ndërsa këto varen nga pronarët e medjes. Dhe pronarët e medjes në kojnë të ka e që në e qojmë autocensur. Për gjësi, brezë i ri gazetarisë është i avancuar i përparuar, ka këto kofizimet e vetë të që i varë nga situata politike që janë Shqipëri. Gazetarët e ri, pamvarësish nga rrethanë, pamvarësish nga kërkesat, duhet të punojnë që të kenë fakte dhe gjithmonë të verifikuara. Studentja Klea Grizhja spikati duke u vlerësuar me pikët maksimale nga antarët e jurisë, duke patur kështu performancën më të mirë, ndërsa tregon edhe objektivat e saj për të ardhmen. Shumë mirë dhe shumë e veçantë. Kam punuar shumë dhe doja shumë që puna më shpërblyej dhe besoj se ja dola. Më kam pas shumë pasion që ish në gjimnaz me thënë drejtën dhe më pëlqen shumë komunikimi me publikun. Besoj se gazetaria është një prej degëve që mundet me më mundësua dhe me më ofru. Është puna që e bën edhe mundem për me ja dal, për me konkurru ndoshta edhe me një tjetër. Dhe do punoj shumë për këtë gjallë. Detyra e kursit për studentët e gazetarisë të Universitetit të Shkodrës, ashtu si vitet e mëparshme në këtë lloj forme, duke i përballur studentët me një juri dhe publik, u mundësua nga pedagogja Velbona Karakaçi. Antarë të juris bashkë me profesor Hamid Buriçin ishin drejtoria teatrit Migjeni Rita Gjika dhe gazetarët Gasper Marku, Simon Shkreli, Linda Doda Kavaja dhe gazetari Star Plus Senet Nikshiqi.